fëmijët e saj, familja e saj, del nga shtëpia për të përcjellë fëmijët dhe kthehet e vdekur, viktime e ca banditeve që bredhin nëpër Tiranë. Ajo mund të kishte ndodhur me çfarë do rrethon. Unë shikoj që mundësia për të vrarë njerëz është çdo ditë këtu. Me njerëz që s'dinë ngasin makinën e tyre. Mendimi im është se ai impulsi i parë i atij djalit është me ik. Do të thonë, ne mbledsojmë jetën. Nuk kushton asgjë. Kjo është rënë prapë. Kjo është përball këtij mentaliteti. Psikologja thotë mund të jetë moment traume. Shpejt, prit. Dakor, them mendimin tim. Përball se këtu kjo është një trend, nuk është se na ndodhi një rast, ne shikojmë kudo. Praktikja e vendit ngjarjes po dominon shqiptarët. Po sot ka ndodhur një vrasje tjetër me makinë, e pash në lajme, se ne flasim për vrasjet që filmohen edhe bëjnë përshtypje nga që transmetohen nga filmimet. Por ka tjera që nuk transmetohen. Ka ndodhur po një tjetër. Me ardhen e emigrantëve këto do shtohen. Jam i sigurt sepse këta vijnë, edhe këta emigrantë, një pjesë e tyre vijnë dhe lëshojnë pa dur këtu, domethënë. Vijnë dhe shfryjnë këtu gjithë atë frustrimin që kanë nga shtrëngimi i ligjit jashtë vendit. Dhe e shoh çdo diel. Domethënë, hyn pa rradh, gati përplasin, ikin policisë, nuk respektojnë policinë, policia nuk i dënon. E kështu me radhë. Pra, kjo është fenomen shumë më i rëndë, se sa... unë të them me bindje këtë që... është një kategoria, një fash, një mosh, që u duket jetë atyreve si mizët. Dhe pra ndaj them që impulsi i parë është impulsi për t'i ikur. Pastaj është kujtu, për t'i ikur, për t'o vdekur njëri t'i iki. Sepse jeta nuk kushton. Kjo është pjesë e një mentaliteti, në që është një psikozë në Shqipëri. Tani, këtu policia ka bo punë në vetë, ne mund të zhvillojmë atë ping-pongun, policia, gjykata, gjykata, policia, bile këtu policia pas ka vepru shumë mirë, sepse për 5.000 lekë e ka kërku që të dënohet, nuk është korruptu polici, bravo e qoftë atyre që e kanë bërë. Nuk mund të hynë arsyet e gjykatës, përse mund të kenë parë dhe si një të vogël, nuk mund të analizoj sot. Fakti është damkos me këte që ka ndodhë vendimi ati gjyqtari. Sepse nuk ka rezultuar produktiv. Fakuja shëtë vendimin nuk rezulton në një problemi madhë në. Nuk rezulton, sepse aji edukimi... Pra dhe rakiplari këtë, edukimi si ka lënë asë një shenjë. Si... Por këtu problemi cili është, për te i kësaj, për te i ping-pongu. Këtu ka i gjë, nuk ndryshon asë gjë. Eksakt, kjo. Dhe dhe në këtu vinë gjithmonë flukse politike, qeveri, edhe në do javët e para, mujt e para, vinë me premtimet më dha, fillojnë aksionet më dha, pozitive me i pa, por që rezultojnë për show, dhe mos i kalojnë 2-3 vjetë, kuptojnë që s'ka ndryshu asë gjë. Sot i shef të tërë me cilëllar në vesh. Ku është e aksioni që do të dënohen, ku shkabët? Sot i shef duke kalu semaforin me verdhës e me të kuqë. E përse është këtë momenti që po bje qeveria prej, se kanë shumë më të. Prej, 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 se do e dhe një gjurë, nuk është këtë momenti, jo. Ku është e aksioni i madhë që ku shkallon semaforin, dënohet, e tjere... Gjamat e zinë që më përpojnë. U me ato edhe një rinjë për të mësorët, kush nuk kalon vjetë bardha. Shoferet e vegjil, me makinat shtrejta, ku janë këto? Që është kjo familje? Që është kjo familje në Shqipëri? Ta flasim e zëtë lartë, se i kanë marrë jetën tjetëri. Që është kjo familje që lejon kalamaj në timon? Me drogë, përdorues droge. Prit, prit, dhe. Përdorues droge. 18 vjeç. Një minutë. Edhe familja nuk e di që djali zakonisht përdorues droga. Përdorimi narkotikës. Makina ka bler familja, disë ka bler vetë 25. Familja që është familje, se tu ka dhe familje në krizë, ku dihon të shpërbëra, të mbuluar nga halët, se kanë... Familja që është familje, që ka disa normat familjes, jo shqiptare, për më shumë njerëzore, e kupton se që është mija që merë, do marë vajza ime patent, do të ndjekun, sepse është duke marë një mjetë që vret, nuk është duke marë shu një biciklet. E vërtet, e këshilon të dojë që merë makinën. Si do dali, e dita nga së makinën, në që se merë drogë, a e bëhet dru, si do dali, a i s'ka nevoj, a i dhe me 10 km në orë, jam e merë.